Mirëmëngjes, po shëndetje për gjithë shikuesit nga Unë Handicap Gjiu. Mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjes në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Duke juruar të gjithëve një ditë dhe një javë të mbarë, do të kemi mundësi së bashku të qëndrojmë deri në orën 9 me programin e mëngjesit, fillimisht me titujt kryesor të gazetave. Por sot, në të përditshme që kanë mbritur në redaksi, do të ketë një përmbledhje të zhvillimeve që janë regjistruar në fundjavë, duke qenë që të dielave pra gazetat nuk dalin në botim, do të shohim lëvizjen e mjeteve dhe mbi gjitha do të komunikojmë për temën e ditës, për një çështje që është diskutuar në fakt edhe le të themi që është kryesore gjatë fundjavës, por edhe për çështje të tjera. Çështja kryesore është një iniciativë për t'i dhënë suverenitet Urdhrit Bektashi apo një shtet të ri pra në Shqipëri, në Tiranë, që ka të bëjë me Urdhrin Bektashi, njëjtë me mënyrën se si funksionon edhe Vatikani. Kush ka dëshirë mund diskutoj këtë çështje, por po ashtu mund të marrim dhe mendime opinione të tjera. Nisim pas një shtypi të parë pa humbur kohë me gazetën Panorama, edhe një sot jemi ditë hënë, data shënon 23 shtator për vitin 2024 dhe kryeartikullin e kemi në ekran. Asambleja e Kombeve të Bashkuara, Asambleja OKB-s, eksaktësisht ka qenë Asambleja e përgjithshme e Organizatës Kombeve të Bashkuara. Kryeministri Rama ka deklaruar në fjalën e tij: "Frymëzohemi nga Nën Tereza, dham shembuj të mirë." Pakti i së ardhmes, sesioni i 79 i Asambleja së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara nisi dje punimet në New York. Kryeministri Rama u kujtoi liderëve botëror në summit se Shqipëria, pavarësisht është një vend i vogël, i ka dhënë botës shembujt të mirë. Duke frymzuar nga shenjtoria Nën Tereza, Rama shprehu angazhimin e Shqipërisë për paktin për të ardhmen. Ai theksoi rëndësinë e veprimeve të përbashkëta të shteteve në zgjidhjen e këtyre problemeve. Në faqen 3 mund të lexoni më tepër. Shqipëria me mikroshtet musliman, Rama lajmëron krimin e Vatikanit të Bektashinve. Iniciativa: Një Vatikan, 27 hektarë shbrënda Tiranës, edhe reagimi i Baba Mondit, kryegjyshit botëror. Në foto janë pra Haxhi Dede Edmond Brahima i kryeministri Rama, më tepër e dhoni në faqen 2, e theksova, është tema e ditës që ne do të kemi si diskutojmë pak më vonë, si një çështje kryesore e fundjavës, por diskutimi mund ta bëjmë edhe për çështje të tjera. Ndërkohë, vjoj me gazetën Panorama, asnjë fakt penal, Argita Maltezi, dosja ndaj Sali Berishës hedh në erë themelet e shtetit, 10 falsifikimet. Intervista vajza e ish kryeministrit, hetimi në 3 breza dhe për 30 vjet të jetës politike, tregoi se Berisha nuk ka shkelur kur ligjin. Në foto është Argita Berisha, pra edhe bluza që mban veshur, ka foton ish kryeministrit dhe Free Berisha, pra është në anglisht Free i Lirës, Lironi Berishën. Legalizimet, lista me 403 pronar të 11 qytete, cilët janë përfituesit. Tabelat, pagat e reja për 1600 punonjës të Bashkisë së Tiranës. Nga Luan Rama mund lexoni, Eugen Pitart, letërkëmbimi me Mitat Frashërin dhe mbrojtja e Shqipërisë. Zbulojnë arkivat amerikane, Aratisja në vitin 1957 e ish ministrit Panajot Plaku e grupit të çanëve, çfarë u gjet në shënimet e CIA-s. Bëhet fjalë për rubrikën Histori Dosier, mund të lexoni në faqet 16-17. Ndërkohë në këto momente do të fokusohemi edhe tek opinionet e ditës. Trysni, shkruan Leonard Demi, ish ambasadori i Shqipërisë në NATO. Nga Pëllumb Nako mund të lexoni, joshja dhe presioni në kushte ekstreme. Shqipnim, shkruan Arjan Galdini. Me opinionet e ditës përfunduam gazetën Panorama. Gjithçka pasuroi në këtë të përditshme, në numrin e kësaj të hënë edhe për datën 23 shtator. Zhvendosemi me gazetën Tema, edhe gazeta Tema si zhvillim kryesor për ditën e sotme, ka pra të iniciativë për shëndërimin e Urdhrit Bektashi. Shteti Bektashi shkon në OKB. Kryeministri Rama ka deklaruar mbështesim transformimin e Urdhrit botëror. Në faqen 3, lexoni më tepër, shohim pra si foto është edhe një material në The New York Times që është lançuar një iniciativë e tillë, por që dhe ditën e ndjeshme pati të tjera zhvillime ku për të u fol nga kryeministri edhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Perla e Sali Berishës për shtetin Bektashi, Rama synon të krijojë sultanatin e Surrelit.
Detajet e shtetit Bektashi, Baba Mondi deklaron, nuk kërkojmë pushtet politik. Rubrika Histori Dosier në faqet 10-11 si zakonisht, raportet sekrete amerikane të vitit 1951, kreu i partisë Balli Agrar në Greqi, nipi i Petrit Dumes. Vjojmë në gazetën tema. 74 vjeçarja, rëfen të merin, djali më mbante, nusja më godiste me bishtin e fshesës. Në gjarë ndodhë në shkollën, fakt ditë më parë. Antena brënda familjes muli shqetsuar nga fama i shtetit Bektashi. Spak mbyll hetimet dhe dërgon për gjykim, ish kryebashkiaku në Himarës, Jorgo Goron dhe 4 të tjerë. Opinionet e ditës mero baze shkruan, mos prisni një supermarket Bektashinsh në Shkoz, ku mund të shkoni të bleni tolerancë fetare. Opinioni radhës vjen nga Alba Maltezi dhe mban titullin Baltosja, si do të jetë e nga cili do të vi, lahet vetëm me qytetari dhe me ligjë. Së fundi batonët gjio shkruan, 23 ditët e testit për Kosovën, Vučić fiton teren, Albin Kurti humbet aleatët. Këto ishin opinionet edhe në gazetën Tema, që do të thotë lëm pas edhe këtë të përdishme, sepse pam gjithçka pasqyrojnë faqen e parë. Do të kalojmë me gazetën Dita. Shohim zhvillimin kryesor, detajet dhe analiza, në foto është Haxhi Dede Edmond Brahimaj, pra Baba Mondi, kryegjyshi botërori Bektashinve. Shteti Bektashi, çfarë do të thotë përpjekja për të krijuar një urdhër Bektashian, sovran dhe historia e Bektashizmit në Shqipëri? Të mos presim të ketë një ekspozit të tolerancës apo bashkëtesës në territorin e tyre, nuk do të ketë një supermarket Bektashinsh ku mund të shkoni të bleni tolerancën apo një kinema në Shkoz. Mund të lexoni në brëndësi nga faqja 2 deri në faqen 5, në mos gaboj, pasqyrohet ky zhvillim. Dosja e prokurorisë, hetimi, si zbuloj SPAK apartamentet luksoze të Berishëve në 4 shtete. Hetimet për dosjen Partizani kanë zbuluar një numër të madh të pasurive që dyshohet se janë krijuar nga korrupsioni, mesish kryeministrit dhe dhëndrit të tij, Jam Marber Maltezi. Skanoni barkodin, grekët të shqetësuar, shqiptarët po marrin pasaportat tona dhe ikin në Angli. Raportet sekrete amerikane të vitit 1951. Kreu i partisë Balli Agrar në Greqi, nipi i Petrit Dumes, detaje mbi atë se çfarë ka ndodhur në vitet 1951, 1952. CIA ka arritur të rekrutojë shumë agjent me ndihmën edhe të Jugosllavisë, por ata që jepnin informacione u pushkatuan. Loja e fatit, njoftime rëndësi për fituesit e telebingos shqiptare. Në brëndësit gazetës Dita, po ashtu mund të lexoni. Nën deklarimet, plan me 7 masa për kontrolin e pagave. Rubrika, fjalori paradokseve si pas fatos tarifës. Fjalimi në New York, Rama shpalos në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, planin për shtetin sovran. Rubrika e shëndetit, sindikon gjumi tek rreziku i diabetit. Nga gazeta Dita, do në duhet kalojmë në këto momente me kënaqësi pa tjetër, për të parë dhe gazetën Telegraf, po për të parë me kënaqësi ditat përditshme që ne kanë mbritur në redaksi dhe t'u bëjmë dije. Ndërkohë shohim numrin e kësaj thëne në gazetën Telegraf me zhvillimin kryesor, rilindën një sistem gjyqësor të paralizuar, asnjë nga grupi reformës në drejtësi nuk kaloi në veting. Flet ish prokurori Gentian Trenova. Reforma në drejtësi krijoi mentalitetin e të paprekur, i duke vënë në vartësi prokurorit, ose më sakt prokurorin dhe gjykatën. Kjo vije të re në përgjimet skandal, tek mënyra harbute dhe lirshmërinë se si flasin në telefon, qoftë për të vjedhur votat, tendera, goditur njerëz të opozitës. Pra, nuk kam patur asnjë merak se do të jetohen, apo se do të ndiqen penalisht, apo se aktet e tyre juridike do të goditëshin në gjykat. Pjesën më madhe ekspertve ishin në konflikt interesi, të afërt me pushtetin, të ardhur dhe financuar nga Fondacioni Soros, lobimi për të blokuar vendimet që japin të drejt gjyqtarëve shqiptarë në Strasburg, dhe pse vetingu ka qenë një nga mënyrët për të shantazhuar gjyqtarë e prokuror, duke i dhënë në shërbim të partisë.
Rama në New York, liderët botëror mblidhen Organizatën e Kombeve të Bashkuara në fokus krizat dhe konfliktet aktuale në Gaza, Ukrainë dhe Sudan. Taksat e ndërtesave në gjyq, shoqata e ndërtuesve ka paditur vendimin për rritjen e çmimit të referencës së pasurive të paluajtshme. 1.4 milion euro me flamur të kuq, miliona për tenderat pa specifikuar, ndërtesat janë të amortizuara, por mbulohen me fotot që tregojnë për riparime fasadash. Mbetemi në Telegraf. Fotomania e fukaras është varfëria, fejton nga Thoma Gogu. Dikur thoshim se pensioni është për të ngrënë vetëm bukë me djath. Tani do të ham bukë me foton e djathit, pasi 1 kg djath me qumësht pluhur, kushton më shumë se 1 kg mish. Në autobus, duke hipur, duke zbritur, pasagjerët presin sa të mbaroj punë fotomodelja ignorante. Deri atëherë do ham bukë me foto. Rubrika Mjeku në familje, fejtoni nga Thoma Goga, mund të lexoni më të plot në brëndësi pa tjetër. Tensioni gjakut shkakton humbjet kujtesës, Red Bulli shkakton infarkt, uji me kanel forcon sistemin imunitar, ju mbron nga Parkinsoni dhe mbi pesha, jakura për ulçrën. Kryegjyshata, krijimi i shtetit sovran të urdhrit Bektashi pasqyron modelin e Vatikanit, flet kryegjyshi i kryegjyshatës botërore Bektashiane, Haxhi Dede Edmond Brahimaj. Në një lëvizje befasuese, Shqipëria mund të japë sovranitet urdhrit Bektashi. Krijimi i shtetit sovran të urdhrit Bektashi pasqyron modelin e Vatikanit, duke lejuar urdhrit që të qeverisë punët e veta në mënyrë të pavarur, do të jetë më shumë si një shtet shpirtëror. Kujtimet e inxhinierit Medin Duro, si u caktova në grupin e specialistëve kinezë që punonin në ndërtimin e hesit të Fierzës, miratimi nga Mehmeti për Fierzën dhe debatet me Alin dhe Adil Çarçanin. Mbetemi në gazetën Telegraf, mozaik dhe aktualitet, Albert Xholi, katër risit e Ali Aslanit, kur ishte kryebashkiak i Vlorës, Kasto Ruho, kur Bujar Lako i binte klarinetës të General Gramafoni. 20 ditët e përgjakshme të luftës së Drashovicës nga forcat partizane ran në fushën e nderit, 23 vetë u plagosën 50 luftëtarë. Evdal Nuri shkruan zhgënjimi me pensionet, ajo kishte të drejtë. Pra edhe një zhgënjimi me pensionet, ajo kishte të drejtë. Jasmira Memeli, papunësia dhe boshatisja e vendit. Nga gazeta Telegraf, dhe për para se të kalojmë në panorama sport, për gjithë dhe për të marrë zhvillime sportive, do të zhvendosim me gazetën Kushtrim Breza, është një gazetë që e theksoj gjithmonë, do është për ata që nuk e din, është një botim i përjafshëm, pra një herë një javë, është një botim i organizatës veteranëve dhe pasardhësve të lansh të popullit shqiptar në deri kombit, dhe ne na mbrinë në redaksi ose të shtonën ose të hënën, këtë herë kanë mbritur të hënën, fokusohemi më konkretisht. Kruja në lansh, i gjithë populli në këmb për çlirimin nga pushtuesit nazifashist, nga Mehmet Deliu, pra mund të lexoni Kruja në lansh. Përkujtohet me madhështi konferenca e Pezës. Vitet tutje, ju të hu, Mustafa Kaçaçi, ju nuk kini mëshirë për mua, por as edhe unë për ju. Ecim mëtej. Sesion shkencor, konferenca e Pezës dhe vlerët e saj për antifashizmin shqiptar nga profesori asociuar Marenglen Kasmi, 82 vjetë temine Peza. 81 vjetë luftë e Drashovicës, Tiran, kryesia e OVP të lanqë, cakton detyra për të plotësuar çdo objektiv. Rruga luftarake e brigadës e 22 sulmuese, 18 shtator 1924, 18 shtator 2024, pra 80 vjetë. Bedeja për çlirimin e Tepelenës, festohet me madhështi 80 vjetori çlirimit të Beratit, 10 brigadë partizane, kënduar nga Suzana Qetivi dhe së fundmi, lanqi për luftë antifashiste nacional çlirimtare në libra, këngë dhe filma, Myze qargji për kasin historisë. Kalojmë së fundrë pas gazetës Kushtrim Brezash, zhvendosemi si që theksuam në Panorama Sport. Jemi me gazetën Panorama Sport, një përmbledhje e gjithë shka e ka ndodhur gjithë fundjavës futbolistike e jo vetën.
Derbi Shterp Tirana infekton edhe Partizanin. Nivel i dobët në sfidën reklamës superiores, frika nga humbja vulos një 0-0 pa ngjyra. 6 barazim e radha, Zirefika Lili, presidenti Tiranës, ka deklaruar duhet fitonim, pres të na kthehet fati. Vendimi absurd të huajt pa limit FSHF u vëshkelmin akademive me vendim të komitetit ekzekutiv, pra nga sezoni i ardhshëm 2025-2026 do të ketë huaj pa limit në fush për skuadrat. Në Shkodër, Vllaznia merr komandën balaj shtyp edhe Bylisin. Barazimet Elbasanin dhe Alegnatjen Teuta i përgjigjet Dinamos. Në Korçë, Skënderbeu feston me polemika, Laçi humbet Cungun. Ju shohim pak rezultatet e plotët e javës së 6 në kategorinë superiore. Të shtunën Skënderbeu Laçi 2-1, Partizani Tirana 0-0. Dje pra të dielën Vllaznia ka mundur Bylisin 2-0, Teuta Dinamo 1-1, Elbasani Alegnatja pa gola 0-0. Flamurtari Super, Lushnja frenon Besën. Vlonjatët likuidojnë edhe Apolonin. Treneri Mërgjyshi jep dorëheqjen nga Firakët. Rezultatet e plota të kësaj jave në kategorinë e parë ka emrat njërë të futbollit shqiptar dhe ka shumë interes, pa tjetër. Korabi Vora 0-1, pra Vora, le themi kryeqytetarët asit kanë fituar në Peshkopi. Pogradeci Erzeni 1-0 për Pogradecarët. Kastrioti Burreli 2-1 për Krutanët. Lushnja Besa pa gola 0-0. Dje, Flamurtari Apolonia ka fituar Flamurtari në shifra 3-1, Valbona Kuksi 1-2. Pra le themi derbin e Qarkut e ka fituar Kuksi. Në kategorinë e dytë, Bes Lidhja dhe Luftëtari e nisin me fitore. Zhvillimet nga futbolli ndërkombëtar, spari me derbin e Milanos në Serie A. Spektakël i Milanit rilind kundër Interit. Kuqezind fitojnë derbin pas 749 ditësh. Gabja bëhet heron me një gol në fund për shifrat 1-2. Mbrëmje magjike, ky triumf të ndryshon sezonin, kanë deklaruar protagonistët dhe në foto është mbrojtësi Gabja, autori golit fitores, pra Inter Milan është mbyllur 1-2. Barazimi Conte blokon Motën, Vlahovic çështje tek Juve. Një tjetër ndeshje e rëndësishme në Serie A për këtë fundjavë, Juventus Napoli pa gola 0-0. Në Spanjë, Reali kthehet me poker, Barça bën manita. Që do thot, Real Madrid e Spanjol 4-1, Villarreal Barcelona 1-5. Angli, Arsenali lë shpirtin, City nuk vdes kur. Manchester City Arsenal 2-2 ditën e djeshme. Në Gjermani, Bayern njërësi tërmet, Muziala, jemi të frikshëm. Bayern i ka fituar 5-0 në ndeshjen këtë fundjavë, por dhe Leverkusen e ka fituar 4-3. Do ishin gjitha zhvillimet nga zëdhën Panorama Sport, dhe kjo është e gjithë pasur e shtypit për ditën e sot me numri i kësajt hën e bërdatën 23 shtator të vitit 2024. Në pak reklama, këto me dhe shumë shkurtimisht disa këshilla biznesi, rikëthejmë me njerë, do të zhvendosemi sparë në rrugët e kryqytetit për të parë, situatën me lëvizjen e mjeteve, çfar presim të ndodhë, pra të pak në deri rrethorës 9, ku është ajo lëvizje me madhe fluksi më i madhë, thoi se çdo më gjese, me gjithë kërëmi ditë hënë, dhe do të njësim komunikimi së bashku. Takojme pas pak.